Jo, përshëndetje të shqipe dhe mirë se erdhët tani në video për gaming. Mirë se erdhët shqipe te loja Roblox. Edhe ta jo loja shqipe që e keni pëlqyer shumë, që është loja shqipe me biçikletë, me i kalu këtu. Tashmë s'po keni më thon, "Oh, po s'ka rënë botë re jo shqipe." Janë çeta bota që po i shihni, domethën 5 bota, që na domethën i kena kalu shqipe 8-5-tat. Bota parë, dyta shqipe ka qenë ok, bota 4 edhe 5 ka qenë shumë ka nervozu. Mirë po shqipe, çka kam me bot çet video, ndoshta e keni po edhe në titull. Kom me e ble shqipe një motor. Sepse me biciklet ju i një to e po se sa po hec për shamu. Kjo po hec, që ka që po hec? Ma shumë sun mer shqipe kjo shpecimo. Adin, mirë po, këtu shqipe kena motorin. Ndërsa motorin shqipe është mu ble me pare. Me pare tjetërs reale, abedini me robuxa. Kështu që po e blejna. Edhe thjesht, ta shumë që shpo duket. Vesh pak, motor kje por që dhe kje fërse përgjë. Kena kje dhe më të dhe në bank minu. Okej. Tash po do me thonë mujna me e morë. Vesh paka pos ka loj loj këtu. Pos ka shqipe loj loj motora. Mirë po disa motorat po duka me i morë. Kështu që është me oke që kjo motor jem ko ka ma i shpejti shqipe. Shikane, ne se që kjo është legendari ma i shpejt. Amo për me morë shqipe këto nuk blejet kjo me pare. Thjesht du të me fitu trofeja. Kështu që do me thonë ketë shqipe që po ishini këtu ma i shpejti për këtu në është që kjo. Që une e kum blej. Dhe me thonë këta janë këtë ka 100 e kanë speedin. Kjo e ka 91, 88, 79, 82, 79, 77. Apo kuptani? Ndërsa jemi ka 135. Ta shumë shqipe sa shpejt po ec. Vesh pak, a mujna me endru. Oke, kjo është tjetër shka tash, nejse. Ta shumë që shpona do këtë. Vesh pak, ku ka mërë motorin? E ku i pët? Se ka mërë motorin? Vesh pak, what? What? Vesh pak, mos du të me e bon reset. Vesh pak, shqipe. Ta shumë tash. Okej. Shikane shqip. Oh my god. Vesh ta shumë shqipe sa po ec. Vesh ta shumë sa po ec. Ku po dënë me mkalu ti mu. Oh my god. Sa shpejt po ec ka. Edhe bashkë në gjyren që kam qefune. Dhe me thonë të kanalit. Okej. Dhe me thonë shqipe tash po fillon video ja. Se dhe tash kështu ka zos të që kam me bon. Une shqipe qëtë video po kam qef. Apo mu i me i kry 5 butat. Mirë po shqipe kam me bon se një loj speedroni. Edhe pse zbese që mu i me thyre kurdin e butës. Sepse ata që e thajnë ata janë vesh për që t'loja. Për kuptani mbirë po, unë e kom për provu rekordin tem shqipe me e thuj. Shtu që ajni gati shqipët e mija. Edhe po njës mi shqipe nuk po upi miqko. Oh my god, sa shpejt po ecka. Oh my god shqipe. A din sa shpejt o shte ec motori. Pa shalojn. Këshyrne, këshyrne, këshyrne. Po une që t'mapën e part po i krykëm shumë shpejt mër vlo. Po këta e në shumë të dupta për mu. Këta e në shumë të dupta për Taulon Tabozin. Taulon Tabozin është baba. Tash me këtë. Sebe Taulon të gutësh. Oh my god që shpo ksejka. Oh shit, let's go shipe. Oh my god, kur njetë që më konë Mike Zoom me që t'lojen. Edhe kjo motori shipe po jup kash. Ah, që të farë skoke. Juhu. Juhu. Aj, no, në një akojsha ku jem konë ma irat. Ku jem konë ma irat, jem konë të i qit pullave me hunger mut. Oh man, shqipe Taulonti nuk dërzohet. Nuk dërzohet sepse Taulonti është baba. Okej, oh my god, oh my god. Vesh pak, këtu, shqipe këtu duhet tash me prit na. Sepse, së në mujna me hec, okej. Dhe me thonë, ku duhet me prit. Ja. Opa, qitu. Oh, si matrixi. Okej, qitu tash për duka ma ka dal. Oh my god, sa interesant ku ka me këtë motorin po bikje të pusht. Po t'kop ka të purza, oh my god, vish pak, pse mër vlo. Po i qisin që ta sena që po du t'me nërë shpejtësi në i shqipe. Pasha zotën e shqipe, o i shqipe di me lujt me që t'luj amo. Por shka pi qisin që shtu këta. Po menej, i kanë qita dhe atë erë amo, vish pak. A ne onën, a ne onën e nënës, a ne nënën e nënës, a ne nënën e nënës. Oh my god, jo mës. Gati jam e i ronë ngrusht. Gat, jam e i ronë grush. Shish mëre me motor, me up që ka qa. Me motora. Ika. Okej. O vlo, dishka son regull me këtë motorin mërë, du të me qute mekaniki. Dishka son, shmës me kanë dhonë motorin e prish mërë mu. O, me kanë dhonë motorin e prish të shqipe, valla. Valla të prishtin me kanë dhonë e shqipe, se kur njët s'kisha bo që si gabime unë. A mo shumë shpejt në shtejtë të shqipe kjo motori. Për që aton që në të jesë shumë shpejt. Për kena problem. Mirë po. Opa, qëtu veç drejt. Qëtu veç drejt, baby. E kalaj. Uhu, let's go. Këtu s'pos në... be që ta vijat që shtu saj noti. Ku më falni, be shqipe.
që ta vija që shto shumë i natë. I kam. Do me thonë 12 vdekje, ha? Aj zote, Nairuit, aj zote, madhoni une i kokshën për speedrun. Si jam marrë une për speedrun, për shfar speedrun i marrë speedrunin e hamomet. Une që të parën, së njëm të i kryjë rahat speedrun, thojka. Dhe shka sën regull me talontin, po, na. Po, vazhdojmë, shipe. Problemi, shipe, po, është se si ako morë dorën, që është kjo shumë i shpejt. Se ju jeni to e po, shipe, se sa i shpejt është kjo. E nuk ja ku mësu shpejtësi, së shipe, apo më kuptani. Nuk është që s'po aldi, po si ja ku mësu shpejtësis. Do me thonë, duhet mi jam su shpejtësis. Po une nuk ja ku mësu. A më tashim shipe përsa për kryna që tonë të parën. Do me thonë, është pak, mësë është ma mirë. Mësë është ma mirë, do shta me thonë me lujt me joystick. Këtë... Jo, s'besaj me joystick i që iqë nuk bën. Qëtu ku mbon pun të mirë, shipe. Qëtu, shipe, ku mbon një farë speedroni. Qëtu, shipe, ku mbon një farë speedroni, baby. Ja, qëtu, shipe, ja ku më shilu kejtve. Qëtu, shipe, ja ku ma si kejtve. Mose pe baj. Ik beti vajz, ik sa aspo ma shem otorina. Aspo ma shem otorina. Tash jam dzej, shipe. Tash jam dzej, pasha rëpt. Pasha familjen, a? Pasha familjen, tash jam dzej, shipe. Se ju s'um keni njofë se ku shemë në të vërtit. Tash, shipe, jam dzej, a? Pa. Shikane, talon të bozaj. Talon të bozaj. Ankara talonti, Ankara Messi. Ankara talonti, vesh pak. Ec. Mose prek. Që ta pëm nga dalsen që ta senet e kuqe. Dhe me thonë shipe për sa minuta, ta shek shuji se son po me jas kryt me këthu kënina. Që 5 minuta jena, po me nej, po, që 5 minuta jam, po. Dhe me thonë, e cë mërë më ma shpejt ta kryjna për 6 minuta. Kukuve. E cë mërë më, kuku saj god be nonën ku ka konë kjo në të menu se. Okej. Pa e bon njerë speedrun që ton. Ta shvesh drejt e cë shipe s'ka. Ja, ta shipe. Ta shipe vesh. Sa dalë ku në kësë, ec mërë o më tërë. Ec mërë mu. Oh my god, oh shit, oh my god, shipe. Qërë be ku pe prishi. Mirë pe nisi, pe bitisi. Oh my god, qërë be nonën ku hupe. Në vene pali dhe hupe. Gotë jam ngrush miro, Qyrabe ku po hupi be në venin matleti, këtu edhe beba mundet me kalu. Qyrabe qfar vene be nonën, ma kesh me motor ku ka? Ec. 20 vdekje, ani e rekord po do me thuj, o rekordin e pullave e thajën e. Ani butën e porsu njëm të kalu në si ka ije. Hën njënën e tupave. Ik be vojz, mës më penga, a jetë e po që jem të e bon speedrun. A beshe që qaj e vojz am pengaj, shipe. Qaj e vojz am pengaj se... Ti shka son regal më vlog kështu me këtë motorin. Mës më kanë dhonë të prishmër në nonën. Ndo këtë prishmër më kanë dhonë se pëvreju ne. Më kanë bo budol. Kanë bo budol e shipe. Oh, no. A mu i që atje me kësy? Oh, po, pasha rëp, po. Oj, shipe, te ke loja on shmirë. Oh my god. Qështë kështë ju thonë, shipe, me këtë motorën on shmirë, me e morë një farë shpejtësia, po kuptani? Kur ta morë shpejtësin, pas ta jën shumë mirë, a mo, disa pe morë shpejtësin, a pëshe, kur ta ki shpejtësi në shipe shumë është furt. A ma në fund mo. Okej. Da me thonë shipe për sa e kena kry. Da me thonë shipe për 6 minuta e kena kry. E dhe të tjetra me njerë. Spo u pëmko shipe iq. Okej, da me thonë shipe edhe këtu e bona reset. Sepse shipe nuk po mujshe me lujt botën. Në që se nuk e kishe bo reset. Po duke kitë pi fillimit. Okej. Kështu që shipe pianismi edhe këtu. Ishala më rëzët. Po kemi na i farfall. Sa fort jem të lujt të dyshi.
Mirosh vetet mësysh. Mirosh vetet mësysh si ata femnat që menen që janë shumë të bukura, knena këtë fytyrën e kanë me pashtet. Këtë fytyrën e kanë me pashtet se e lynë shumë fytyrën ata mo doktor bukura. Që ja bëshe, që o, mas fal kjaq, mas fal kjaq, ish ma mirë s'ma foli. Ish ma mirë s'ma foli, shipe, ne t'lyon qysh dojnë ata. Qysh dojnë t'lyon se mu nuk po më interesen, shipe, apo kupto që po të mëne. Shipe, mu nuk po më interesen, se bëshe, unë ku t'foli për ata që që qam gjemu. Që qam gjemu, që qam gjemu, e që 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 Ka njerë po bëjt dhe gabime shipe që as nuk... O vlo, motorë shipe po është i keqë se shumë shpejt po ica. Pasha zotën e shipe, une ju thash me motor, vetëm me shpejtësi mund është me bëndi shka. Që përshemot qëtu mund është shpejt me shku, për tani kje ta nxen rrugën. Apeshe, apeshe, qyre sa ka dalë po ica. Esme se s'kon vak me të pritu në ty këtu 2 orë. Apeshe shipe, opa. Që më kuj pas kanë qik ta senet për toke. Veshpaka, on shmër që kje mapa e... Oj shipe, on shmër që kje mapa e njejt o vlo. A mos on shmër tjetër. Që ben fund. Që ben fund. Oh my god. Oh my god. Oh my god shipe të mija. Qfar është duke ndodh kështu me mua. E të mërë ma shpejt se s'kemi vak me prit. Okej. O, që të furt e kumë kry. Që të, vesh pa këtu. Qyre, opa, o as, ah. Që të duhet, ka dalë shqipe me ec, sepse qyre që kanë qitë qëndë. Qyre be në, okej. O, s'kësën mëjta me kësui be shqipe, më falën e be. Më falën e be shqipe be. Po, është fa majlën. Valla, shipe shprejsat e mija janë shumë low. Për me mujtë me thyre kërë se une ma mire këm lujtë me bicikl se sa me qësi. Po, s'pë di shka me thonë pasha zotë. Ramo, ma mire o vlo e këm lujtë me asi se sa. Problemi shipe po është se shpejtësia këtu. Adin nuk jam imsu me shpejtësi unë e thash njerë. Ja, adin. O, që mërë qëfar shpejtësi po merë ka ky. O, shumër qëfar shpejtësi po merë ka motore pasha zotën. Me bojnë shipe me ecë. Adin pa gabu. Me mo vesh drejt me ecë. Kuku. A, po që mërë sa. O, ne shumë lete kam, po si jem të dit. Shumë lete kam, valla. Shumë lete kam. Se, kur po kësej që shtu duhet direkt me dola nej, po. Nuk e di shipe pse që shtu, po. Valla se di. Ma mirë s'po fulli. Ta me thonë, gati jena me kry edhe këtë. Haha, sa furë që ti. Ala që tu e kalova. Let's go, bre. Mos, be, mos ma uke, be, sa mire po ta strejkin, be. Qyre, be, nonën, ku syp që aty. Oh my god, vlo. Pse be qështu për ma bën, e? Kuku, vlo. Hajt, hajt, qa me bëne. O, be, po gutna, be, se po dukin se adin, po du shpejt, o shipe, po gutna, po dukin se sa ma shpejt me kry. Qe, o vlo, sa ma shpejt hamomin e kryn. 17 vdekje të mutit. Aj, vlo, loja e vetme që po mbon nervës, pi lojas me Super Mario që e kom lujt atër. Aj... Qështu bojnë shë nervës me Super Mario, edhe këtu njejt. Oke, këtu duhet me prejkë, ndo këtë këto, ajo. Qërë ma ka po duka me ecë, o më tërë. Ka da se për bëjnë shë nej. Oke. O! Bravo, bravo. Welcome. Bravo, bravo, mos ga gjabimi. Qe ku është një gjabim? Gjabim o këj, këti i thënjë gjabim shipe. Gjabim i... Ndërlidhër. Oke, dhe me thonë përsa minuta këtë jetë në shipe e krytëm. A ka dikush mundësi me i nje për juve. Oke, atër njehni përsa. Edhe ma kalza një rekordin e juj. Ajde të bota tret. Ta është të bota tret. Ja bojna, dhe me thonë reset. Sepse shipe nuk mujna kështu me ja bojnë. Dhe me thonë të shdo bot shipe. Po janë ismi pi fillimit. Adin, ta këshu me të cila bot po bëj mas pak të gabime. Oke, po njës. Aaaa. O, cila bot ku ka me këta senet, be, nonën e nonët. Bash me këta senet. Që be sa mirë fillimi lojës.
Shqipe, shqipe, sa mirë fillimi lojës pa të knaq. Ketë rruga drejt, o vlo. O, qka ku mbon, qfar klaqi, qfar klaqi, pasha famajlën. Qonë të ndodh më kështu, o, qëtu më kajt nani qka, qëtu shqipe nani, a thash. A, no, në një akojsh, a që aty shumë rëzik është, po, ku shumë rëzik mërë, ku shumë rëzik, jo mërë se këta jenë bebe për mu. Ta shumë kallë dhe shpeci, o, këtu sënë bipusht, këtu sënë bipusht, shqipe qka i kanë ata platformat, së une me këtë shpecin. A, pa, hu, ta unë shumë shpirti. Oh, në një hongë që au knoqë a krejt, pa sharëp, edhe po knoqë është me këtë lujen, që është shpeci. A, nalë, qëtu, se në mëjnë a shqipe, se nga mashtrën kjesenja. Nga mashtrën kjesenja. O, mos. Mirë. O, po, mos më gjoj poshë, be, këshyre, be, shqipe, se që të qike bota, mas pak të kumë bon shqipe gabime. Mas pak të kumë bon gjabime, që do me thonë, ta ulon të, mune që të botën me kry ma shpejt. Se di sa sigurt po. Ma sigurt se e sigurta po. Opa, po. Qumër që ky po do me mkallu që ky djali. O ti djali, une kam skuter o ti djali. O ti djali, ka që patëm o ti djali une ty. Son, mune është ti më konë ma shpejt se une. Sepse une e kam motorin. Ti e ki një bicikl që ta ka ble baba. Për dit lindje. Aaaa, që kje bota ku ka bota favorite e jam ja shqipe. E du që të botën shqipe. Që kje bota e meriton like me bon videon. Po ju se bëni like, unë e di. Se ju kini qefën e me hupa. Po këshën e mërë e vesh dy vdekje i kam. Ta u lëndë matrixi. Oh my god shqipe. Aaaa, ja ku marrë dorën qësoj botës. Ja, s'ka birnon e më kush. U ma then rekordin qito, vesh aj që e then. Ecece, oj shqipe. Valla jem të full shumë shpejtin e të mpothë të taulontin kurse keni po qështu. Po doj shqipe me thuj rekord. A onsht, a i na të lujt për rekord. Po, rekord po du me thuj jo vlo. Ku ku benon qka s'lujta në fillim të lojës ështu. Oh my god, no. Pse s'lujta në fillim të lojës ështu Samir. O, mas t'i bi vetit mësysh se. O, zoti madh. O, mas mërë mas e hup ma në fun. Mos e hup. A mu që aty me kësy, që aty, e, super, ec, ec ma shpejt, se përdua dhe që, ooo, sa shpejt po ikën këta senet. A, oh my god, o, mos, oh my god, që ajem të bu më shtu? Pashallojnë, a, këtu tash du të mu ikë kjesen, ja? Eko, ma eko ma shpejt se s'kon vakt. Eko se janë të mprit se, ko me shku të dentisti. A, që to rëziko, no të moskito again, ok, mirë është. Aaaa, që tu shqipe, mërok i topi, jo, s'mërok. Ta është të tjetra, pihu. Ku ku bërnonën që gje botam këno që i krejt. A, që tu, upa. O, rëzik që tu shpejt, se s'ke pos shysh. A, që tu shqipe, duhet. A jo, kishe mujt, po vetëm u kando. U kando është. Me no shpejtësine me shkoman të mojt. Aaaa, ik top. Qyre be vlo. O i shqip, ajni to e po. Bash që aty ku është bira, që aty po bio vlo. Qypet. Oke, ec. Niso. Oke, a, që to vesh drejt është. Ja, be që to, be shumë e let është për mu. O është veri thjesht. Veri thjesht for me, baby. Veri thjesht është kja. Veri thjesht është, po jo bash edhe veri thjesht, sepse une që e dhejnë fën. Ec. O, që to rëzik të që ta sena se të mashtrejnë këtu. Sa thu që mund është me kalu që, apëshe, atash që të mashtrejnë këta. Êshtë pak do që to përra me prejk. A, këtu edhe këtu në shumë e let. Qyre për nonën, pëqa për më frynë këta senat, mësë më frynë i ishë ma mirë. Aji, po ishë mësë më frynë i se unë edhe pa ju mu i me kalu. A, jem... Qyre be vlo që shpët ma shtrajnë be, po duho që tu me kësy be. Na të moskito ageno be. Oj non. Juhu. Eku. Eku shpejt. 86%, 86%, eku. Eku. Shumë shpejt. No. A, ko ka kësi që po hejka shipe. O, ma shpejt po du me kry. A, bota e katër shipe ko me na mytë. Bota e katër, shqipe, ko me na, qyshtajnë ata, ko me na masakru, bota e katërt. Bota e katërt tonë shumë problematike, shqipe, se e pensta, më spofolin për të pensta, në ma mirë heq. Se e pensta është, shqipe, është, juhuu.
Këshyre për nonën, këshyre për shipe bashkë në birt, mija kalifës. Bjen njeri, se është gërë e mojë. Okej, dhe më thonë, fitova shipe. Okej, po hina shipe, e kun fitu një trofej. Po fitoj ke trofej, ja shipe me bo me fitu mirë. Okej, për bojnë a reset. Ajde dhe po, kjo kuka. Kjo kuka që du të me morë shpecin të ullon të abazaj. Të ullon të abazaj du të me morë shpecin të. Haha, let's go. Më ka rrugë që aja bre, këshyre be shipe që shma ka prishbe që kjo tupi. Këshyre be nunë. Vesh pak shipe se qëtu duhet. Kuka për mungbe që shpa hupin të sene. A mu qëtu me ec. Më zbën bre. Qype piku për më qeta spas ka si checkpointa. O zët, nuk kam iq durim. I vetë mi shipe unë e jem në familje teme, që s'kam durim heq. O zët i madh. Ik në be thika. Oj, thik ik maj. Mese pa të roki. Këshyre be, nënën be. Këshyre be, qysh po mprek aje pi naltit be. Po zote be të vrav be. Be zote, vesh pak, qëtu drejt me i drejt. Sun po mu i ke ma shumë se qaq me kësy. Do me thonë une rëzike kam i shipe. Une nuk duhet. Apeshe, duhet me nërë shpejtësin. Duhet me nërë shpejtësin i shipe. Nuk ban me më rogë që ta. Bota e katërt vala. Kam me ma kajt. Ik në be vajza se si e një për këtë loj. Shka në që aty lëni me Barbie. I'm a baby girl in a Barbie world, fantastic, na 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 na, you can't see my there, island and everywhere. La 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 la. Qube për pak be shipe. Për pak be. Qishtu ka jer shipe ku po ecë shpejt. Këtu zbën mi prej këto senat. Këtu shipe zbën mi prej këto se gjun në plafon. E ku të kësen aty. Pastaj vdesish. Më rukën thikat. Që bëna është qëfar thikat ka sapet. Zotit vreft. Prejt mërë ta pres njerë se be që asë jem. Pse be s'po shona në për video be. A i gara po bajsis. A mo po mështin be që kje loja shumë më nervëzu be. Pasha Allahin be. Para me nëni shipe une në kompjuter, për nërvëzullë, në telefon me lujtë këtë lojën, telefon një e ma shumë se një avë ditë s'ki shkue, e kisha thuj. Jo be vla pos, në telefon kje kje nërva që kanë. A petë këtu bile diri diku, adin... Diri diku bile këtu... Po dish mirë me lujtë. Ajde mo shqyqyrë, qënë të prit kuj këtu mërë? Vesh pa, këtu shqipë mdo këtë duhet me këshyrë për pjetë. Duhet me këshyrë për pjetë këtu. Qyre be! Po qa s'po esë mërë vlo, qa u bloku që shtu mërë borë? Këshyrë mërë qënë të ndohë! Shqyqyrë. Shka mërë shqyqyrë, se këm kalu mërë. Oh my god, shipe, o zët. Ja nisi me më nërvëzu. Këtu duhet me ecë pak ma shpejt. Që tu ka me më rukë, që ja thash. S'ho shansë që tu mës me të rukë në njona, që? Qërë e be nona që shpo upi, që shpi upi shpirë të ratë. Qyre mërë burë mërë qysht kapë ka mërë nonën e nonës ku ta thaj kompjuterin. Kuku shipet e mija. Këtu duhet me kësyt e tjetra, tanit e tjetra. Hello mero po është duhet. Kuku për mua, kuku. Këta është edhe këtu duhet me prit këto. Kjo motori shqipe për ka dhe një problem.
që po ecë shumë shpejt motorja dhe qërë mërë, qërë mërë sëmë për mundët mund gjitë. Oke, okay, për ditë cila koka këto, koka kjo vene që pëm kujtohet shumë mirë, se që u konë. Oke, shqyrë, shqyrë mërëzat, shqyrë mërëzat që tonë bile e kalova se e kom ditë se sa e keqe është. Që kja e kuqja shumë për shqipe e keqe për që kja që posilat be. E, shqyrë. O, oh, mas, man fun, mas be man fun be, qyrë be ku kesh be të kalu be. Oh. Oj, shqipët e mija, be. Oj, shqipët e mija. Oh, be. Shpak, që shonë mërë këtu? Që shonë mërë këtu, që ka du të me bo? Okej. Okay. Ah, tash këtu për dit duhet me kësuj që shto. Tani, këtu duhet me kësuj që shto. Okej, okay, që kja pëmdo këtë shumë e thjesht. Edhe pse atëherë unë e kum hup që tu s'disa herë. Okej, okay. Oh, mos. Okej, okay, mirë. A, ta shkëtu me shku. Do të shpejt për pjetë. A jo, nuk ku kanë këta senat që po hejkan. Me nëva thash mësja në asisja të atira që. Oh, hyp. Oh, hyp o të myta. Oh, hyp o të myta. Oh, bëdall. Oke, okay, që tu a mui me kësujtë që kja. O, oh, bet kisha mujtë be me kësujtë. Qyrë be 45 vdekje be shqipe. Qyrë ne be shqipe. Adin, jem të bon shqipe vdekje pa lidhje. Adin, mas pare që ta vdekje që jem të i bon une, një njëri mesatar që e lunë që t'lojnë, kur si kish bon që ta. Adin, shumë, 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 dyqysh së pëdjas, qysh me thonë që shem të vdekë, zoti hajre bëmfta. Vesh pak më vlo, vesh pak më vlo, se që ta thëjkat. Që ta thëjkat, okej. Okay. Shpëtu, va. Oh my god, pensë që ka kome nabon. Zoti ju masakrëf, zoti ju vraft. Notën ku t'jeni të flenjt, ku shë ka bon që t'luj. Se pi bjerë pa lidhje me i ne, mamo. Këtu vesh kena me ic. Nejse, vesh me ic ju. Se kënë të në rrugë ata. Okej, okay, edhe këtu duhet shpejt me hec. Qyre be, qyre be qysh po e këtë. Ku, okej, okay, vesh pak qyto. O, mas. Okej, okay. Qëto kom e up, a thash, qëto njerë kom e up gjithshysh. Adhe se une gjithshysh e kam në përdo vene, e di une ku hupe, se më ka ndos disa her. Okej. Okay. Oh my god, oh, bane checkpoint. Bane checkpoint, se tash këtu funi, ja. Tash derit më rinjë unë atje në fund, një ashtë tashin e shtu ko me u, po, kjo e dish me shoku jem, pa, s'ka shoku jem, këtu është, veni është që si sëj këtu, që ti ki me hub, se këshira vlo që shi kanë vu që tatë kuqët, këshirë në që shi kanë vu që tatë kuqët, s'ka njëri që shme kalu këtu, ka ko me kalu më rune këtu? Ajtë më kalëzën i shipe ju që e lune që t'luj, ka mutin ki me kalu, pa u pastru kjo, qka u mërë kjo kështu? Ongshit, mutin ma ongshit. Fa, sa pali dhe e vlove jem. Okej, okay, shipe. Bota e pensht. Iko vlo se shumë nervoz jem bon. Bota e pensht, shipe, mdo këtu kon bota ma e keqa, po që kena hubs disa er. Qyre. Ja nisa me up, okej. Okay. Një vdekje. Opa. Opa, mirë dhe qëto. Më
Shpak, se që të kom hubës disa erë mdo këtë atër. Po e di shumë mirë. Oh my god. Aden, me njën shipe mirë që... me njën mirë që kjo motori po e shpet, amo une nuk jem shipe për shpeci. Une shipe nuk jem për shpeci, ja u ja pisat fjallën teme që ta ullon të nuk kënsh për shpeci me, po menej, me këtë motorin të kjo loja. Nuk jem o vlo. Nuk kënsh të o vlo kjo për shpeci. Se, adin, shumë probleme shipe. Okej, okay, po më pëlqen që po e shpet, po më pëlqen e krejt, po i shipe on shumë e vështirë, pasha Allah e në malë. Se une me dosh ka dal me ec, e kry ka dal ka dal, a mun po kom qef kishe shpejt, po shpejt, kur qysh s'po shkan të kjo loja, o vlo. Shpejt, nuk po munësh. Nuk po munësh, që? A përshe, duhet gjithë qysh me prit, shipe. Oke. Okay. Po s'kan dosh me prejk të qaj jasen, ja? Qka të ndodhë mërë vlo, mërë qka se u prejka mërë, qa se prejke mërë burë. Qa se prejke. Okej, okay, s'pi prejki që ta sene se... O, be... Shpak me muj që një rejthet me icë. Mos be se sa fort be kisha bon be. Fort be kisha bon. A që tu kum hubs disa heru ne mduket a? Ater. O pështuva, pështuva mduket. A që tu e mora shpecin. Ua mosëm rakni, mosëm rakni. Mosëm rakni. Okej. Okay. O mos! O! Ku qak, qak un kry që aty. Shipe shipe ka jerë qysh ma dë. Ajni to e po shipe ka jerë qysh ma dë. O be. Ka jerë qysh ma dë. Ka jerë ma dë, ka jerë lëm jam. Qyre be sak shtirë be qëtu be. Qyre be sa shtirë se këta senet po hekën. Këta senet po hekën kur pi prej kish. O vla, nuk e di mas pari pse e nisa qëtë videon me bo qëtë rekord. Kënë se rekord i mutit. Ah. Ski shansë e shqipe pa upë. Shansë nuk i pa upë e shqipe të mija. Jo vala jo. Që e prëvën e ju, prëvën e ne se ju e kishit prëvu se i kum po dokumente të më thonë. Aden, po ta u lantë kum hupe dhe unës disa erë, aden. Amo, që ata që nuk besojnë, këshyrën e edhe shini shqipe se sa herë hupni me qëtë luj. Se nashtë ta thoni ta ulon të pe exageran, adin po bën vet me gjistë. Amo në qëse luni, shumë bë është e vështirë, pasha zotën. A, s'pë di asë qysh me e shpreja, bur. Nuk mund është me përdur shumë trunin këtu, se nuk është puna trunit këtu. Është puna fatit se qysh të bjerë motorin në përtu. Se, ja unë e po mënona mirë me luqet, ashtë du të me prit, dhe sa ta bënaj një bëks. Me kësy, momenti që pëksaj, kuj pëksaj. A, që tu kom e upë. Që tu kom e upë, a thash. Që tu kom e upë, edhe zdi sajrë kom e upë që tu. Se, pëmojnë men. Okej. Okay. Mirë ma zje bom checkpointin që tu. E, të thikën e nënës ta dhefësha. Thika mutit. Shpak, am prejk qëtu? Jo. Kuku be sa nervëz jem po. S'kum po shipe me të nervëzu thika. S'kisha mujt me besu një thik me nervëzu një njëri që ka që, ha? Edhe që kjo top i bikit, i demit. Okej, okay, a qëtu. Qëtu një apens 6 oter po me upej. Nja 5-6 tërë pak është, nja 30 tërë po. Nja 30 tërë që të kena me upë, se pe mojnë menu në atërë. Qysh, qka kum hej këtu. Mirë po. Ah! Ah, balë ke mo bënë në unë. Balë ke mo bënë në se unë gjallë uki. Unë gjallë uki.
Oh my god, shoj më çfarë uki po fat pota, ku ku çfarë foti. Te vendi më i shtir fat kum po shive. Te vendi më i shtir kum po fat te vendi më i lehtë që po bi pusht. Te vendi më i lehtë po bi pusht. Ai te dije se çish funksionon trunin kët loj. Qëre, është pak se moj piknina. Moj piknina me kësujtë që kjetë direkt. Qëre be, o motori shumë majeron se bicikla. Qëre, shumë majeron se bicikla, pasha zotën e shqipe. Aden, qëre, shumë majeron. Shumë be majeron be. Vesh pak, mos moj piqitu me kësujtë. Të qa jo. Zoti madh, be, të kisha mujt me hypë që aty. Ka njerë shqipe po menon që mund është me hypë që aty, po sësën po hypë që aty. Të me thonë, napisha asë që tu sën hypë. Kuku be që shëm t'i bon që ta vdekjet. Që ta vdekjet që shëm t'i bon be vlo. Shëm be jem t'i bon pa lidhje be shqipe be, pa shas zotin e madh. Shëm be jem t'i bon pa lidhje që ta vdekjet. Kuku be, vla be. Shumë be. O, pështuva. Ah, kuku. O, kuku be, 46% ej. Kërkun si jena. Nejse, une mu fësha shipe me thy. Mu fësha me thy rekordin tem. Që e kum pas 200 apo, e kum pas. Do më thonë 200 e kum pas rekordin tem te videoja që e kum postu. Mu fësha me thuj rekordin. A, be që kja e kuqes, unë për mund është përmi me ypë që sajtë kuqes. Po të gjun larg, po të gjun. A, më roki boksi. A, që tu në shtirë. Qëtu në shtirë. Qyre be. Qëtu në shumë shtirë. Nese. Edhe ba shtirë, jo. Opa. Mos. E dita që s'kom me mujtë me ypë se kom kësy në buzë të asaj. U ka ndash me kësy qështu. Op. O, shëqyrë se palesar kisha hupë që aty. Okej. O, be që të sëmë pa mujë shpejt me ecë. Po më nona be shipe shpejt, pa për ju, pa shazotin. Për ju po më nona shpejt, pos... O, vlo, nuk mund është shumë shpejt të shipe këtu. Ajde te bota parë mund është me bo parkur. Te bota parë mund është me bo parkur. Edhe te dyta, amo te pensta, parkur, kur njëtë sënë bojë, sheq. Shpejt me ecë, speedrun, që provëne. Nuk mund është me bo parkur të shikjo. Ses janë venët janë që nuk t'lojnë për parkur. Dhe me thonë, personi që e ka bon që t'mopën, e ka bon me një mënyrë që parkur i këtu nuk eksistën. Okej. Shtirë ma shtirë be. Shtirë ma shtirë, be. Kukut e cili ven kokam. Të cili ven kokam, be, nonë. O, zoti malë, be. Kuku, be. Oke, nuk po duka shipe me kësy aty. Po duka qështo. Mirë. 66 vdekja. Vesh pak, qka... Aha, që aty du të me kësuj. O, kuj po fshet kuj motoroj, shqipe. Pasha zotën e madh, shqipe. Nuk, kuj është... Që shqy thash që kuj motoroj, shqipe, po fshet shumë. Shumë po fshet edhe në shumë i rond. Dhe me thonë, në që se e provëni... Shumë po në problem. A, vesh pa ka mujtë drejt me kësuj. O, shqyrë.
A e bona checkpoint? No, e kum bo checkpoint qatë. Po ndoket. Ku qysh kum mis, që ne, qyre be që kja be. Që njejt, o tem dal be që dyer, që ashton o tem myt be. O vlo, ata kanë thonë, s'kum po o njeri mungull të kurthi njejt, ej. Tu e dit, po nalu, pusha. Ose ec me njerë. Ba në checkpoint e në lec. Sën po i pa. O, shala zote typ në qënë ferë dikun. O, shyshyre, cet. O, mos e prek, ho dogen. Mos e prek, amon. Amonit koft, mos e prek, se... Po i që moj thik, mo, i që moj zoti... Dzavencov me zhilet, mër. O, mos vdis qëtu në fun. Mos vdis qëtu në fun, se... O, qëtu është rrezik. Qëtu është rrezik, se... Pendjej. Pendjej, o, vlo, pendjej, o... Ka njerë edhe durët s'pon punojnë, pa shalojnë, shqipe. Ka njerë edhe gishtat s'pon punojnë, pa shalojnë e malë. Gishtat ka njerë s'pon punojnë prej stresit. Pi stresit. Është pak që të du të me pas kujdes. O, kujdesi është. Sen këtës është kujdesi, iq. O, s'ka kujdes të iq. Se unë e po thonë vesh fat tonë shkja. Që ke loja është vesh fat. Qysh të më rinë këta senat e kuqe. Ti du është kinë se mu bo maj menë që të mës me kësuj ku të silën ato dhe qaq. Qyre be në unën vesh rota më rëmë po prejkë në aty edhe. O be, shumë jam të upë ku. O, s'po du me upë ku e shipe. Nuk po du me upku, se po kam qef me thuj rekordin. Bile, ma pak se 100 vdekje po du me i pas. Ma pak se 100 vdekje ben non, në shala. Ma pak se 100 vdekje po du me i pas. Që e kalej 100 atër vala pëshorën ta. S'kon bon kur gjon për qëtë video, eq. Ja, s'ka shans. Edhe pse e na ofër finishit, s'ka shanse që këtë topi mutit. Këtë topi kuq. E, cëmër bile ma pak se 100. A mujna që tu me... O, be, që besat këshia që ta senat. Ah, my god. Shqyrë mërë e zët. Shpa këtu duhet ka dal. Qishtu. Ela qishtu. O mërë e zët i shala. Se ka lej 100. Kuku që fa shpeci ku marë. O 95. O së ne ka lej. O së ne ka lej e shqipe se fatin e kam. Fatin e qenit e kam mëne. Fat iskam fat. Qyre o bashkët e cilat. Kuku bashkët e cilat. O mazbe se jem të pa finishin. Jem të pa finishin o të ma bo me sy. O 96, ja s'ka shans. S'ka shans. Finishin jo shumë ofër shqipe, amo. Për me bon qaton që e thashën e që e kom pas qef. Nuk po mujsha. Shyre be finishi. O 97. Muj me bon shipe. Muj me bon që finishi. No dhe të shtot, ma pak se 100. Oh my god, shqipët e mija.
Shumë jam shipe i lumë të rej. Okej, okay, dhe me thonë shipe, mujtë adhe kësoj mja dalë, ma pak se 100 vdekje, e përvuëm shipe me motor. Shipe apet për thëmë, ju kërkaj ndjes që se ka pos në i moment që jem nervazu, amo ej. Adhen që se shipe zbeson i këshur në lune vetë edhe shini se është, adhen nervat ti prish. Kështu që shipe ka qka qenë kja, like, comment edhe subscribe.